Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se ka dërguar vërejtje për draftin e asociacionit të prezantuar nga euro-amerikanët më 21 tetor, por gjithashtu shtoi se drafti modernizuar për asociacionin është më i avancuar se marrëveshja vitit 2013. Për hir të konfidencialitetit të draftit, unë nuk mund të flas për vërejtjet dhe kritikat e mia, ato janë shumë të rëndësishme dhe ja kanë përcjellur emisarit evropian përmes zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi, me 24 tetor, dy ditë pas të takoshim në Bruksel. Ky është draft krejtjetër pas krahasimit, më i avancuar, për kjo zotë të thotë se ne jemi të kënaqur. Prandaj unë kam dërguar vërejtjet e mia, theksoi Kurti. Ndërkohë është raportuar se kreu i qeverisë së Kosovës do të ketë takime me lider të partisë shqiptare nga Lugina Preshevës. Por kryetari alternativës për ndryshim Shqipëri Marifi ka deklaruar se ati nuk i ka ardhur ndonjë ftesë dhe është menjanuar nga Kurti. Ka kohë që Arifi nuk ka raportet e mira me qeverinë e Kosovës dhe kryeministrin Albin Kurti, ndaj të cilës ka drejtuar akuza për përçarje në shqiptarët e Luginës së Preshevës. Si është raportuar, takimi me lidhjet e partive shqiptare nga Lugina bëhet për të kërkuar atyre bashkim në një listë përbashkët zgjedhore për zgjedhjet parlamentare të 17 dhjetorit në Serbi. Arifi paraprakisht ka kërkuar që përfarësuesit shqiptar në Luginë të bëhen bashkë dhe të mos shkojnë në zgjedhje me dy lista, sikurse herën e fundit. Në vitin 2020, përfarësuesit e partive politike shqiptare garuan për herë të parë në një listë të përbashkët zgjedhore në zgjedhjet parlamentare të Serbisë atë vit.